Julia, Zdado, Anita Jela dhe Ndini Tavani janë tre emrat që këshili i lartë i prokuroris votoj të i bashkohen spak. Tre prokurorët u përzjodhën me stet kandidaturave që këtë të ejnëte u intervistuan para këllëpës. Ledar Maksuti, Kreshnik Ajazi, Pali Deqoldi, Albert Kuliqi dhe Sonila Muhametaj janë prokurorët e tjerë të cilët aspironin të ishim pjese spak. Lista me tre kandidaturat e para i është për cilë prokurorisë së posaqme për kontrol pasurije dhe figure, me gjithë më par prokurorët e përzjedhur kanë kaluar vetingun. Me tre emrat e rinjë, organika e spak plotsohet me njëzet prokuror e cila ka qenë një kërkesë e hershme e drejtuesve të prokurorisë së posaqme, për shkak të ngarkesës me volumin e dosjeve. Olz Dado ishte komanduar më herët në spak në dërsa në të kaluarën ka ushtruar detyre në prokurorin e përgjithshme. Anita Jela aktualisht në bandet tyre në drejtuese së prokurorisë e, e, prokuroris e Durësit, ndërsa Andini Tavani, prokuror në Tiranë.